Live from Tirana. Live from Tirana. Në këtë pjesë të tretë kemi kënaqësinë të kemi në studio në Live from Tirana. Ajo është një aktore shumë e talentuar, gjithashtu një ndër, për mua të paktën, një ndër pjesëtarët e Big Brother VIP 3 më simpatike dhe kam bërë tifo pa e ditur fare ajo. Dhe po ja them për herë të parë tani, Julia Iliriani, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për tifo. Jo, e di pse dhe do ta nis pak kështu, sepse temat dhe kauzat që ti ngrite në një format kaq të madh siç është ajo e Big Brother, ishin shumë tema njerëzore, që janë të shumë ndoshta që kalojnë probleme të tilla, por që nuk guxojnë t'i ndajnë me të tjerët, dhe her pas here ndodhen edhe në këtë dilemë që më ndodh vetëm mua, dhe për të kuptuar që jo, ka dhe njerëz të tjerë që u ndodhin shumë gjëra, por nuk do ta nis me këtë, do ta lë pak më vonë. Dua të pyes tani, si e ke perceptimin për të gjithë ato eksperiencë që patë brenda shtëpisë së Big Brother? Primarie thellë, ëh. Po jo, se s'ma kanë bërë këtë pyetje, dhe në fakt kjo është pyetje që mendoj që duhet bërë, jo vetëm mua, po gjithësisht banorëve, sepse secili ka si çdo eksperiencë, sikur del nga ajo gjë dhe shikon nga larg, ke një ide më të qartë se sa kur je brenda ose kur je më një herë sapo ke dalë. Ishte një eksperiencë ndryshe. Ishte një gjë të cilat ato pikat ose arsyet për cilat unë hyra i realizova, sepse të jeni të sigurt që njerëzit që hyjnë në Big Brother secili ka një objektiv të ndryshëm. Jo të gjithë shkojnë atje për sigurisht. Megjithëse delirantët përgjithsisht gjithmonë mendojnë që do fitojnë çmimin e parë, edhe Shqipëria është e mbushur me delirantë. Por përgjithsisht ka disa nga ata që janë me këngë në tokë edhe din arsyet e tyre për të cilat shkojnë në një emision të tillë. Megjithatë, kur hyn brenda shtëpisë, është perceptimi im, unë nuk e kam provuar asnjëherë si eksperiencë, por mendoj që kur hyn në një eksperiment social të kësaj natyre, kur del, pavarësisht të gjithave, del me diçka. Pra diçka që mund të ketë ndryshuar brenda teje, diçka që ti mendon që e ke konkretizuar atë idenë që ke pasur që në momentin e parë, pra hyn ndryshe dhe del disi ndryshe. Shika, unë kam thënë deri tjera, unë jam shumë meritur për të thënë që një eksperiencë e tillë mund të më ndryshojë gjëra shumë të rëndësishme në jetën time. Kam bërë eksperienca shumë në jetë, domethënë jeta të përplasme lloj-lloj situatash. Kështu që pak a shumë e kam me një veten time dhe e kam të formuar. Por me ta thënë vërtetën është një gjë të cilën unë nuk dua ta aplikoj tek vetja, por ajo që më ka bërë mua ajo eksperiencë është që duke i parë njerëzit atje brenda, mendoj që për të fituar gjërat në Shqipëri duhet të jesh shumë agresiv dhe i pa mëshirshëm dhe i pa edukat, por nuk dua që të jetë vërtet kështu. Edhe nuk dua ta zbatoj si formulë në të përditshmen time. A do të bënte Julia diçka ndryshe nëse do të rihynte sërish? Po. Çfarë do të bëje ndryshe? Do luaje. Do luaje. Po, nuk kam lozur atje. Nuk kam lozur sepse është edhe e kuptueshme. E para është një format të cilin unë nuk e njoh, nuk e kam studiuar si një pjesë e banorëve. E dyta, unë nisur nga fjala reality show, u mendoj që duhet të jesh i vërtetë, edhe real. Sigurisht që njerëzit edhe në jetën e përditshme kanë në bazë të vërtetën, por ngjyrat e njeriu ndryshojnë sipas personave që kanë përballë. Kështu që edhe unë mendova aty të isha unë. Por me sa kuptoj, aty nuk bën shumë punë kjo ideja e të qenit unë, ose duhet të jesh ti i shumë fishuar, siç ishin disa prej banorëve. Po pas daljes nga shtëpia e Big Brother, a ruhen miqësit me ata që krijon brenda apo jo? Po unë nuk kam pasur miqësi as për para se të hy. Nuk janë miqësi ato që krijojnë aty, ato janë njohje të reja. Janë kështu bashkëtesë, po, janë ca njohje, është një bashkëtesë e detyruar. Pjesa më e madhe atyre janë me moshë mesatare shumë të re, gjë që normalisht nuk është se mblidh në gjë me ta, edhe për të ndarë qoftë edhe një kafe. Edhe mund t'i takoj dhe mund të ndaj një kafe, e kupton, por nuk është se kam ndonjë miqësi nga ata që kanë qenë aty. Dhe nuk është se ke konsumuar një kafe, po se me ndonjërin prej tyre? Po kam konsumuar kafe. Për jashtë Ilnisën. Ilnisën, për Iken. Kajsh. Po jo, me Silvin. Po. Me Gazin, që ishim atje në Vlorë. Pra me disa.
prej tyre. Ja kaq. Kaq. Mirë, do të vazhdojmë bisedën më gjatë edhe për temat që ti ke prekur brenda Big Brother, edhe do të bëj një pyetje, ma thoj direkt. Renen, kur do e takosh si përfundim? Në korrik, fiqa. Në korrik, në fillim korrikut. Mirë, ne do të shkojmë në publicitet dhe rikthehemi sërish. Julia, dua të vazhdoj pak bisedën me ty për vajzën Renen. Si ishte mesazhi apo reagimi i saj pas daljes tënde nga shtëpia e Big Brother? Pozitiv shumë. Kështu që dole e tha, sepse tani kam me këtë flas dhe kam me që me këtë qaj halët, kështu që ishte shumë mirë. Ishte shumë mirë. Po, po. Dhe përsa i përket miqësive, sepse këto periudhë kanë dalë shumë, po them, aktore të Hollywoodit apo të muzikës, në fusha të ndryshme të artit i jashtë, që bëjnë deklarata të tipit që nuk ka miqësi më të vërtet, dhe është më tepër miqësi brenda kësaj fushë, po them, me fundit fare ishte Miley Cyrus, që tha në fushën e muzikës nuk ruhen dot miqësitë. Duke qenë dhe aktore, dhe gjithë eksperjenca jote, pavarësisht se ti emigrove dhe jetove shumë vite jashtë Shqipërisë, por a beson tek miqësia e vërtet? A ka ende Julia miq të vjetër, po them, që nga akademia që i ka ruajtur marrëdhëniet? Po, kam. Kam, edhe besoj tek miqësia. Pastaj njerëzit që krijojnë ca idealizma në kokën e tyre që gjërat janë të përjetshme. Edhe ne nuk jemi të përjetshëm në këtë botë. Kështu që ndonjëherë duhet i marrim gjërat të mira dhe të bukura për atë kohë që ato ekzistojnë. Qofse miqësit janë vërtet, ai ekzistojnë vetë kohës. Nuk është se ti duhet të bësh shumë sforcë, so, patjetër si çdo gjë që ta mbash ka ka detyrimet e veta, ka kujdesin e vet, më kupton, por miqësia, sidomos miqësia, unë mendoj që është një gjë që vjen natyrshëm, nuk është një gjë që është e stisur ose duhet bër me një lloj interesi apo me një lloj, se kjo është puna tani, që tani nuk bëhen me miqësi, mendoj, prandaj janë këto probleme, lidhen në bazë të interesave, lidhen për shembull se të lidh një shfaqje, dhe ka një gjë, në një shfaqje ti lidhesh shumë ngushtë me kolegët e tu, sepse je po thuaj se 9 orë apo 10 orë të ditës edhe je ndër aktiv. Nuk janë si profesionet e tjera që secili bën atë gjën e vet. Ne japim dhe marrim. Është një punë në grup. Është një punë në grup edhe japim dhe marrim në mënyrë reale, domethënë sugjerojm, flasim, perceptojm gjërat së bashku. Dhe kur ndodh kjo gjë, shumë njerëz të ngatrojnë me miqësinë. Në të vërtetë ka qenë një punë në grup. Fat në qoftë se kjo punë bëhet shumë e mirë. Por simbioz. Kaq është. Domethën pas asaj pune ti do shofësh a ka qenë miqësi, a s'ka qenë miqësi, kështu që duhet ruajtur masa e ndoshta e të treguarit se çfarë vuajnë njerëzit në miqësi e sotme, si mendojnë. Mendojnë dy janë arsyet, ose faktin se s'kan me këtë flasin, nuk kanë me këtë shprehen, ose kur shprehen, shprehen më shumë se ç'duhet. Dhe pastaj ato ndoshta transformohen nga miku apo mikesha edhe shkojnë në gojët e tjera edhe ty të del një sekret. Kështu që keni një çik kujdes kur flisni për veten, për sekretet, për Po këtë shikon si problem të gjeneratës sot apo mendon se ka qenë gjithmonë pjesë si një problem i njeriu? Mendoj që është gjithmonë kështu. Është gjithmonë kështu, dikur ishim pak më të stisura sepse ti edhe nuk lëviz, edhe nuk dilje nga qyteti ose edhe po të ikje nga qyteti jo do ktheheshe prap, do mbaroje një shkollë do ktheheshe prap, vetëm në qoftë se martohesh edhe nuk ktheheshe, po në një farë mënyrë ato miqësitë që lidhnin që në gjimnaz, le të themi, në shkollën e mesme, ato do vazhdonin për të jetën deri diku. Një ndër temat që ti ke folur edhe ka të bëjë me bullizmin dhe të qenit e vërtet. Për ty është shumë e rëndësishme. Më lehtëson ditën, kohën edhe jetën. Por sa e vështirë është, Julia, të ndash eksperjenca të tuat personale apo të njerëzit më të dashur, siç është vajza Reneja në këtë rast, me njerëzit e tjerë? Jeri, e para një herë që është marr pak kjo gjëja sikur un hyra në Big Brother për të dhënë mesazhe dhe për të folur për kauza, patjetër që un jam mjaftueshëm e rritur për të folur për gjëra serioze, edhe për gjëra që prekin njerëzit edhe që vlejnë për njerëzit, dhe dikush duhet ta bëj, dhe sidomos njerëzit të cilët kanë pushtetin e medias, duhet ta bëjnë. Të flasësh për gjërat e tua, për gjërat e mia, un mund të flas për të gjitha gjërat të cilat i kam te i kaluar si probleme.
Dhe mendoj që edhe njerëzit kur një gjë e tejkalojnë si problem e kanë më të thjeshtë të flasin sepse janë më të ftohtë emocionalisht ndaj gjës. Po ta vësh re, për shembull, nga folur shumë pak për jetesën time në Amerikë. Pam, sepse un akoma nuk jam shputur nga emocionet e Amerikës. Do vi një moment që un ndoshta do flas për këtë gjë, por jo sot, nuk flas dot sepse jam emotive, jam akoma e përfshirë, ka gjëra që më bëjnë të jem e mërzitur, që më bëjnë më të jem e inatosur, ka gjëra që më qetësojnë, që më bëjnë më japin siguri, por nuk jam në gjendje akoma që të flas me një lloj qetësie. Kështu që prandaj për shembull nuk flas shumë për jetën time në Amerikë. Për çështjen e RNS ka qenë një gjë që unë kam marrë leje sepse ajo tashmë është e rritur dhe unë kam marrë leje a mund të flas për këtë gjë apo jo, dhe ajo ka thënë fol sepse ne të dyja në shumë gjëra jemi të njëjta dhe mendojmë që disa nga eksperiencat u shërbejnë të tjerëve. Kështu që pse mos ta bëjmë kur nuk na kushton gjë. Për opinionin publik, në momentin që ti e vë veten të jesh person publik, do kesh opinione publike. Kështu që kjo gjë nuk më shqetëson. Ndërkohë që u riktheve nga Amerika dhe tani je edhe këtu, edhe a ke një plan në të ardhmen që ndoshta do të kthehesh përgjithmonë, po them, në Shqipëri dhe të punosh këtu, apo do të vazhdosh dhe të shohësh të dyja mundësitë? Se di, dëshira ime është shumë e madhe të qëndroj në Shqipëri. Por sigurisht që njeriu do zgjet atje ku jeta është më e lehtë. Sepse tani kam edhe një lloj moshe që jo se nuk jam luftarake dhe nuk kam energji, por edhe jam më racionale në zgjedhje. Më e ftohtë. Dhe mirë bën, por ndërkohë di që gjatë qëndrimit tani në Shqipëri je duke u marrë me projekte të reja. Jam duke folur, nuk jam duke u marrë në mënyrë konkrete, jam duke folur për disa projekte, por t'ja lëm kohë, sepse me sa vëre, po jo vetëm këtu, mendoj që në gjithë botën projekte artistike duan kohën e pjekjes, nuk bëhen sot për nesër. Kështu që po ndoshta këtu zvajtën dhe pak më shumë, sepse ka më shumë probleme për ta bërë, nuk e di domethënë. Nxjerrin kështu, gjithmonë ka probleme Shqipëria. Na lodhi më. Me shumë jam lodhur. Sa do doje të ndryshoje gjëja e parë në Shqipëri, meqense po e përjeton. Gjëja e parë? E para korrekcinë e njerëzve, të jenë korrekt me oraret, me gjërat, me punën, me po. E dyta, të jenë më pak të janë shumë të tensionuar, kanë një tension, ndihet një tension i kot, të relaksohen pak, të relaksohen, se jeta është më e bukur kur je më i relaksuar. Edhe kur je i qetë. Pat më i qetë, sigurisht jeta nuk mund të shkojë vaj, po nuk mund të jetë gjithkohon e tensionuar njeriu. Po, sigurisht. Jeta më i qetë. Jam shumë dakord. Po mirë, më që jemi duke folur pak për të pjesën sociale, unë jam shumë kurioz. Në fakt, e di se shpona, a mund ta bëj pak më vonë këtë pyetje, ndua ta ruaj për pjesën tjetër të intervistës. Do ta intrigove, domethënë do rrit deri në fund të intervistës. Sigon se grita. Se do të ija tani. E po kështu më erdhi vëmendje. Po mirë, më shumë se po na mban në ankth, le të lirohemi me një këngë. Mirë, hajde këndojmë pra. Kush e fillon? Është Diona Fonda tani. Ja, pra u rikthyem përsëri këtu në Live from Tirana dhe unë ashtu si shpremtova në fund, kisha një pyetje për të bërë. Ta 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 ta. Shiko, shpesh ti je përmbajtur temave të ndryshme sociale, bullizmi, këto që ne kemi dëgjuar, kemi diskutuar. Un kam një pyetje. Po. Të drejtë për drejt. Çfarë mendimi mban ti pak për gjeneratën e re, për brezin e ri? Sa të duken punëtor apo të duken dembel, apo çfarë diçëndrimi ke për të lloj brezi? A të duket sikur po e çojmë përpara apo po e lënë në vend shoqërinë sot? Un gjithmonë për brezat që vijnë do kem mendim pozitiv. Un nuk mund të mendoj, po as ta pranoj që brezi që vjen është më i keq se brezi që po ikën. Se s'do ishte normale kjo. A janë më punëtor? Jo, ka ardhur koha e teknologjisë, janë më të zgjuar se ne. Unë vazhdoj akoma të mbaj shënime me lapse me letër, ata i mbajnë shënime direkt në telefon. Është më mirë ajo gjë. Unë mendoj që teknologjia është më mirë kur nuk përdoret për keq. Dhe më duket shumë arritje, domethënë. Të kontrollosh çdo gjë, të kesh çdo gjë brenda një telefoni, dhe këtu nuk bëhet fjalë vetëm për rrjetet sociale, këtu bëhet fjalë për shumë aplikime, shumë gjëra që na i bëjnë jetën më të thjeshtë. Që unë vetëm disa prej tyre di, po që jam e sigurt, po që jeta është bërë shumë e thjeshtë me anë të teknologjisë, jo më e vështirë. Për brezin mendoj që ju rriteni, ka një problem vetëm Shqipëria, sepse ne prindrit tuaj, se në një farë unë jam nëna jote, me mosh,
duam që ju të pasqyr, domethënë tek ju të pasqyrohemi ne me gjërat që ne dim. Dhe shumë prindër, po shumë prindër nuk e pranojnë dot që ju jeni ndryshe, ju jeni shumë ndryshe, ju keni lindur në një gjenerat, po përveç se jeni një gjenerat komplet e re dhe me një zhvillim shumë të madh edhe ndërkombëtar, jo vetëm shqiptar, po. Ne jemi edhe dy epoka të ndryshme, dy shekuj të ndryshëm. Dhe ne vim nga komunizmi, nga një kohë komplet tjetër dhe ju keni lindur në një epokë komplet tjetër. Kështu që unë mendoj që ju jeni brezmë me facën, e? Po. Duhet thjesht të shfrytëzoni, të mësoni se ku qëndron ajo mënyra për ta bërë jetën tuaj më të lehtë, sepse unë mendoj që e keni më të lehtë jetën se ne. Unë duhet të rikthehem pak te Julia tani, por duke u rikthyer pas në kohë, sepse po them si artiste ke fillimet e tua në një moshë të hershme, por jo si aktore, po? Si këngëtare. Çfarë ndodhi me Julien e vogël që e la këngën dhe u drejtua drejt, po them, aktrimit, drejt të folurës, artit të folurës? Po s'ndodhi asgjë. Atje bëheshin kështu në Tepelen, se unë isha në Tepelen, bëheshin koncertet, që bëheshin një herë në vit, që bëheshin koncertet për fëmijë. Dhe unë e kam marrë në mënyrë të rastishme këngën e parë. Unë shoqëroja vajzën e xhaxhait tim, ajo kishte marrë një këngë dhe shkonte dhe unë isha më vogël, sa ajo ishte 6, unë isha 5. Dhe kur e shoqëroja atë që bënte provat, ne ishim pothuajse të pandara, unë këndoja pas saj. Dhe duke na dëgjuar, na vun pastaj kënduam këngën të dyja. Kam kënduar, kam vazhduar deri 10 vjeç, kam kënduar, pastaj filluan, ne bënim edhe kështu, bënim këto programet e vitit të ri, të cilat ishin edhe me tekst edhe me këngë. Pastaj ishin edhe këto, përshëndesnim kongreset. Se i kishim dhe këtë pjesë, të vetëm dhe aty ishim me recitime, për partin ishim, po recitonim. Po ishte koha e tillë. Ishte koha e tillë, kështu që ishin, kishte më shumë aktivitet, le të themi, të fjalës se sa të këngës, edhe prandaj u drejtova më shumë ke fjala. Po sot, a ka momente kur Julia këndon, qoftë edhe për ndryshuar humorin apo qoftë në një moment caktuar, siç mund të këndojë dikush edhe pse nuk di të këndoj në të vërtetë? Po unë këndoj kur dëgjoj një, do të them kur dëgjoj në radio apo në makinë, kur dëgjoj një këngë që më pëlqen, që e di që më tërheq, do të them këndoj, po këndoj. Nuk këndoj më vetë nga hiçi, shumë rrallë. Kjo tregon që dikur këndoja më shumë isha më e lumtur, tani jam më pak e lumtur. Dhe po, patjetër që jam më pak e lumtur. Po nga vjen kjo? Në vjen nga jeta. Di më shumë, trishtohesh më shumë. Dhe meqense jemi këtu, Julia, mbaj mend, nuk e di tani viti 2007 ose 2008, një serial ku luaje ti, Dhimbja e Dashurisë. Dhimbja e Dashurisë, po 2008 am duket ka qenë. Si e përballon sot apo i kujton Julia sot Dhimbjet e Dashurisë që ka kaluar në jetë? Jo, kujtoj gjëra të bukura, nuk kam dhimbje. Do të thënë dhimbjet ka kaluar njeriu, se dashuria është e përbërë edhe nga dhimbja, por unë përgjithsisht i mbaj mend gjërat e bukura jetës time. Do të thënë mundohem të kujtoj vetëm gjërat e bukura. Pra, të bukura dhe mësime. Asnjëherë të këqija. Mësimet dalin në mënyrë automatike. Do me thënë nuk është se më ndodhi kjo dhe nxora këtë mësim. Zakonisht nuk është se të ndodhë vetëm një herë një gjë, të ndodhë më shumë se një herë, sepse shiko, njëri kur e bën një gjë ka orientimin për ta bërë atë, qoftë edhe gabim. Po aty është i prirur, ai është mendimi i tij i parë, është instinkti i tij i parë, është të shkoj drejt gabimit. Drejt atij gabimi, po flasim për një gjë të caktuar që sigurisht nuk e mendon që do t'i dal gabim, apo do ta bëj gabim. Po është instinkti që të çon aty. Pastaj jeta që të mëson që atë instinktin që të çon prapë aty ta kontrollosh pak se të frenohesh. Ke erëzuar një herë apo dy herë? Prit një herë, mendo. Do ta përshkruaje dashurinë vetëm me një fjalë. Pak e vështirë sepse është një fjalë, por po lëre ndjenjën të flasi. Frymarrje. Wow, po. Bukur. Dhe e fundit fare, nëse Julia tani do të kishte përballë Julia 20 vjeç, çfarë do t'i thoshta? Po, përdor mi Julia, shfrytëzoj gjithë arsenalin që ke, mental, rinor, bukurinë, provo eksperjenca edhe në fusha të tjera të artit, futu, këndo, merr pjesë tek misi, pikturo, kërce, domethënë do t'i thoshja që të provonte çdo gjë të cilat i ka penguar vetes.
Unë dua të të falenderoj shumë e dashur që ishe me ne sot. Të uroj një ditë sa më të bukur në vazhdim dhe jam e bindur që do shihemi sërish. Ku te kafja? Pse jo? Edhe unë ju falenderoj shumë për ftesën, ju uroj një ditë sa më të bukur. Shpresojmë që të paktën ata që janë në makinë të na kenë dëgjuar edhe të na kenë pëlqyer. Është e sigurt kjo. Dhe ju uroj një verë sa më të mirë të gjithëve. Faleminderit edhe për ty. Ne do të shkojmë në këngë dhe rikthehemi pastaj sërish në studio. Jo, nuk kemi më kohë. Mirë, të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për sot. Unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për dëgjimin. Dua të falenderoj edhe DJ Dankon, edhe Klein që ishte me mua. Do të jemi sërish nesër bashk. Dhe në fund, siç them unë, mos harroni, ajo që qëndron pas nesh dhe ajo që qëndron përpara nesh janë çështje të vogla në krahasim me atë që ndodhet brenda nesh.